Çka po çuditi qaq shumë me këtë fjalorin e PDK-së, të LDK-së? Jo po shajti, jo po tha kështu. Jo bre, po këta kanë pas zanat prej mas luftës. Jo, po nuk e kanë sefte këta. Jo, këto sene janë prej mas luftës. Ngoni. Se nuk besoni. Pash që nuk ka fjalë, unë ndala mikrofonin edhe Me thash gjatë daci. Ndalje pastaj edhe tash durt më ndridhen ai edhe Fatmir Limaj. Ngoni. Po tha që në radhë të parë një fjalor që nuk ekziston fjalorin tim edhe kur të përlahna dhe me miq, unë nuk ekziston fjalorin tim. Ai ju tha juve. Po, një Pasi ja ndale fjalën. Jo, tu dalë. A, tu dalë. Përfundoj seanca aty parë për skenë. Ai dhe Fatmir Lima. Po. Unë ju kanë fy. Fyrjet, unë thëm fyrjen më të madhe në histori për herë të parë edhe deri tash që të kush nuk më ka bo. Edhe unë disa herë e lut. Kryetari i partijes. Dhe me thonë, po këta tjerët më të voglit që shojnë, ta nuk qojnë pesh, se e mësu për atina të madhit, për kryetarit, t'ja shonë me nanë, me babe, me thmije, me shka ka. Edhe, kur gjonë, se po thojnë Albinin e ka prun këtë farë sistemin e fyrjes. Jo, e keni pas jo. Ngoj tash këta të LDK-s, këta akademikat, këtë farë Kujtim Shalën, qysh e shon me rob. Konkret ndikime neve. Nuk lejojmë me na Jo, ka dal. Ngone, Kujtim Shalën. Tash deputeti Abdixhiku e ka kohën e replikës. Që ky Kujtim akademiku, ky akademik i LDK-s, ja shon me nanë, me babe, me thmi, Albin Kurtit, edhe qohet, thët, unë jam akademik. Qka pritet për këtyne akademikave? Tjetra, edhe ma e ronë, ngone Kadri Veselin. Po, A merë ngoj, ndikime neve. ngo. Nuk lejojmë me na sha familjet edhe robët e tonë. Ngone mirë. Për pjesë, po ta ja fjalën shyqyr Zotit që nuk të kum dëgju. Qatë gazin lotsjellës ngoj ta kisha shti. Tjetër sen s'kisha mujt me ba, veç ata po. A e përdor me gojë shumë? Der në ditë Ngone. Zotit s'ka dal njeri me sha, Dëgjo, as ty kujdes nuk me kisha shpresë. lejue. Problemet e na shqiptar që na me të vërtetë e kena trunin e vogël që s'na punon hiq, nuk e shtim përdorim hiq, se na memorën e kena veç 3 orë, ma shumë s'ma në men. E keqja jem është që unë e maj men shumë. Edhe mu kujtutën këtu, adin, se ishin qu këta të PDK-s të thonë, Albini na i ka prun këtë farë problemin e sharjes e këto. Jo, këto sharje, këto sene janë konë qysh prej mas luftës që janë bon këto shumë në parlament, jashtë parlamenti, na për debate televizive në tanon. Nuk i ka prun Albini. Ky bile i ka nalë se unë Albinin halo nuk e kom një të isha gratë, se kur këta që shishojnë, si Kadri Veseli që i thet, a merr ti ngoja? A din deputetës në parlament me 100 kamera i ka anash, i thet, a merr ti ngoj shumë? A din çfarë? Kjo, po na është problemi se na harrojmë shpejt. Që do se ja nal mikrofonin se s'ka pas pale problemet e tyne çka janë konë atëherë, kur dalin te dera t'ja shojnë me nanë, me bab, me thmi, me qik, me ato, me këto, me tanat, bim, e bim, e bim, e bim, e bim. Ai Samia ky është i fundit e burrë. Ky tek e fundit tonë veç kryetar komune. Ai kanë shoh akademik, kanë shoh kryetar të partijes, edhe i kena harru këto sene, tash ishin qu, unë e për vete, jo që po du me mbrojt Samien, se s'kam kur gjo me thonë, po edhe këtë Matoshin nuk kam shka me mbrojt, se kjo është si Shote Galica. Me 4 postime në Facebook i ka palu krejt opozitën. Nuk kam shka me mbrojt, se e mbron vetin. Nuk kam unë shka me shtu ma shumë, kur ajo është e aftë me mbrojt veten ma mirë, 100.000 herë ma mirë se one. Sa e ka qitë në depresion opozitën. Komplet opozitën me 4 statuse në Facebook, ti ka qitë në depresion. E për fjalorin, a fjalorin është, me thonë vërtetën, qëtë fjalor e kena 99.9% shqiptarëve e kena fjalorin e Sami Lushtakut, na s'e kena fjalorin ma të mirë. Tash na dalëm e nxomë një se ka dalë në televizor ka thonë, po na që si krejt jena, që shajme. Unë e kam qëtu në komente, vjen me flamor këtu që kës atu ta shoh nanën e babën e thmijën e krejt. Edhe qaj i njëjti del tash ta mbron, edhe ta shon thot jo po e, nuk ban me sha gruën. Po ti kur e shon dikan ti e shon nanën. Po, po edhe ajo nana që atina është grue. Se kur të harxhohen argumentet, na kem një ma shkurt i bim. Hajt më se për t'ja kaj bibi bip, se ti nuk din kurgjo. Se trunin e vogël na nuk e shtim përdorim. 90% e popullatës jem qësi, nashta, po tham nashta 2% janë sjellshëm që nuk din për me me sha. Se jo bre, na, na krejt jem qësi, që shojmë, cakatojmë. Tash, këto urrejtje, këto sene që thojnë ta PDK-s, jo po Albini ka prun. Jo po Albini ka nal qëtu. Se qysh janë konë përpara, qysh i majnë men une, këto, kjo shka flitet sot, përpara ka pas edhe vepra, se këta të LDK-s çdo herë, jo e dini shumë mirë, sa herë janë anku në çdo fushat, thët PDK-ja na ka vra, përmi 100, thët 100 aktivistat LDK-s janë vranë prej, prej PDK-s. Ata çdo fushat ankohen me që thonë. Të paktën Albini që ta ka nalë çdo vrasjet politike që 5 vjet s'kena ni, vrasje ordinere po ka pas, në këtë botën vritën gjinja. Ama vrasje politike që 5 vjet që ka ardhë Albin Kurti, nuk e kena pas asnjë. Sa, sa kam unë në memorie, asnjë vrasje politike s'ka pas. Se ky ja vrrodhi, tap lap. E tash po del që nuk janë politike, po janë konë biznisore. Gjenë që janë marrë me biznise, me sene, për që ata të ko kanë vrasë. Për politik, s'po ma merr mendja që gjinja janë vra ka shumë. Qysh thojnë ta të LDK-s, edhe mas mrami shkojnë prapë me me këta, me PDK-n, edhe e akuzojnë për vrasës, edhe shkojnë bashkë me ta rrinë. Bashkë i bojnë votat, bashkë votojnë kundra mërgatës, bashkë votojnë pro listës serbe, gjithçka e bojnë bashkë. A ne na dalin, ta të LDK-s, ta patriotat, thojnë, ja, PDK-ja na ka vra 100 aktivista. Qërë, qëfar pise e? Jo, mos shiti patriota. Jo, se gjinja kanë memore, i majnë men, kush jeni, edhe kush jeni konë edhe kush jeni sot. S'moni me, me thonë jo anina e kënina. Nejse, po ju përshëndes një herë, e ju pres në komente çka mendoni ju.